Radio Një ju prezanton ciklin e temave Mos u trishto. Ndiqni punën që ju pëlqen. Ibn Tejmije ka treguar. U sëmura një herë dhe mjeku më tha se leximi dhe mbajtja e bisedave mbi çështjet akademike do ta përkeqësonte gjendjen time. I thash se nuk mund t'i braktisja ato gjëra dhe se do doja që nëse më lejonte të bëja gjykatës dijen e tij. A nuk është e vërtet, e pyeta, që nëse shpirti ndihet i lumtur dhe i gëzuar, trupi bëhet më i fortë dhe sëmundja largohet? Doktori pohoi. Atëherë i thash, trupi im gjen gëzim në dije, sistemi im imunitar forcohet dhe unë ndjej rehati. Doktori pranoi dhe tha se kjo ishte jashtë kufive të mjekësisë së tij. Mos e merrni si ndonjë dëm për ju. Përkundrazi, ajo ka dobinë vetë për ju. Thellohu. Dy gjëra kur kombinohen së bashku, sjellin lumturi për besimtarin. E para është kur i ndihmojnë të tjerët apo u bëjnë shërbim atyre. E dyta është kur kuptojmë se nuk jemi krijuar rastësisht apo pa një qëllim. Libri El Elam i Zerkeliut është plot me biografi politikanësh, dietarësh, shkrimtarësh dhe doktorësh lindore perëndimor. Faktori përbashkët midis atyre të gjithëve ishte se kishin efekt ndikues mbi të tjerët. Pasi lexova jetëshkrimet e tyre, fillova ta çmoj edhe më shumë premtimin dhe rrugën e Allahut. Ai që përpiqet për diçka në këtë botë, do ta marr hakun e vet duke u bërë i famshëm, i njohur apo i pasur, në varësi të qëllimeve të tija në secilin rast. Ndërsa ai që përpiqet për përjetësin, do t'i shohë rezultatet edhe këtu edhe atje, duke u sjellur dobi të tjerëve dhe duke marrë shpërblimin e Allahut. Zoti i lartësuar thot: Ne, secilit, atyre dhe këtyre, u japim nga të mirat e Zotit tënd dhe dhënia e Zotit tënd nuk është e kufizuar. Duke lexuar këtë libër, vërejta se ata gjeni që i kontribuan njerëzimit nga radhët e jo besimtarve, u dhan lumturi të tjerëve në vend të vetes. Disa prej tyre bën jetë të mjera, të tjerat ishin të pakënaqur, ndërsa disa të tjerë shkuan në skajin e kryerjes së vetvrasjes. Pyeta veten, ku është dobia e kënaqjes së të tjerëve duke qenë vet i mirë? Gëzove shumë njerëz, por vet je i miruar. Të tjerët i bëre të qeshin, e vet qani dëshpëruar. Pash se Allahu i dha secilit prej këtyre gjenive atë që desh ai, duke mbajtur premtimin e tij. Disa prej tyre fituan çmimin Nobel, sepse këtë kërkuan dhe synuan. Të tjerë u bën të famshëm, sepse ky ishte qëllimi i tyre i lartë. Prap të tjerë u bën të pasur për shkak të dashurisë të tyre ndaj parasë dhe luksit. Mirë po kishte robër të përzotshëm të Allahut, që arritën shpërblimin e tyre në këtë jetë dhe në përjetësi, e të cilët u përpoqen të kishin mirësinë dhe kënaqësinë e Allahut. Një bari i thjesht devesh musliman në gadishullin arabik ishte më i lumtur për brenda se Tolstoi, për shembull. Përse vallë? I pari bëri një jetë të qetë, duke e ditur se ku shkonte në këtë jetë dhe në përjetësi. I dyti nuk i kënaqi kur dëshirat e tij plotësisht dhe nuk kishte ndonjë ide se ku po shkonte. Muslimanët kanë shërimin më të mirë që ka njohur njerëzimi ndonjëherë. Besimin në atë që është caktuar nga Zoti, të cilin e kam diskutuar për gjatë tërë këtij libri dhe jo pa qëllim. E di se unë dhe të tjerë si vetja ime besojmë në konceptin islam të kaderit, kur gjërat shkojnë si pas pëlqimit tonë, por priremi të ankohemi kur nuk shkojnë si pas dëshirave tonë. Ja përse një nga shtyllat e besimit tonë është besimi në kaderin, të keqen dhe të mirën në të, kur është i ëmbël dhe kur është i hidhur. Ati që beson në Allah, Allahu do t'ja udhëzoj zemrën. Do të doja t'ju tregoj disa ngjarje lidhur me kaderin.
Në jetë shihni njerëz që janë të kënaqur me fatin e tyre dhe njerëz që kanë vuajtur mirësisht duke e mohuar atë. Bodley, shkrimtari i shkëlqyer amerikan, shkroi mbi 14 libra, duke përfshirë librin me titull I dërguari. Më 1918 ai u vendos në Afrikën Veri Perëndimore mes një grupi beduinësh. Ata ishin muslimanë që faleshin, agjeronin dhe përkujtonin Allahun. Ai I tregoi disa nga përvojat e tij me ta, dhe mbi njërën prej ngjarjeve të paharrueshme ai shkruan. Një ditë, një stuhi e fortë rëre filloi të shtohej. Errat fshikulluese shkatruan shumë çka, dhe nxehtësia ishte aq e madhe sa që ndjeva se po më digjte rrënja e lkurës. Për çudin time, beduinët nuk u ankuan as pak. Ata tundin shpatullat me keqardhje dhe thonin se kjo ishte diçka e shkruar dhe e caktuar për ta. Ata ju kthyen punës së përditshme me zell. Kryetari I fisit tha, nuk kemi humbur shumë, po të mendoni se mund të humbisnim gjithçka. Por falënderimi dhe lavdrimi I takon Allahut. Akoma kemi rreth 40% të baktive dhe mund t'ja nisim sërisht. Ai tregoi në një incident tjetër. Tek po kalonim përmes shkretirës me makinë, na u shpua goma. Dhe për më keq, shoferi kishte harruar të merrte gomën rezervë. U kaplova nga zemërimi dhe shqetësimi. I pyeta shoqëruesit e mi beduin se çfarë do të bënim. Ata më kujtuan me mirësjellje se nevrikosja nuk do ta ndihmonte situatën. Përkundrazi, mund ta përkeqësonte. Po esni me ngadalësi irrituese në tre goma, dhe shpejt makina ndaloi për shkak se u mbarua benzina. Edhe kur ndodhi kjo, bashkulltarët e mi qëndruan të pashqetësuar. Madje ata e rifilluan udhtimin në hare, duke ecur dhe kënduar në kor. Pasi kalova vite në shkretir me nomadët arab, u binda plotësisht se problemet e përhapura të amerikanëve dhe evropianëve si alkoolizmi, sëmundjet mendore dhe depresioni ishin rezultatet të jetës së shpejtë të qytetit. Nuk ndjeva as pak stres kur ndodhesha në shkretir. Më dukej sikur isha në parajsën e Zotit. Ndihesha sikur kisha zbuluar paqe, qetësi dhe gëzim. Shumë njerëz I përqeshin bindjet fataliste të arabëve. Por kujt dihet? Ndoshta arabët kanë me vete të vërtetën. Sepse teksa kujtoj ngjarjet e skaluarës, kuptoj se jeta ime përbëhej nga pjesë të palidhura që ishin fryt I ngjarjeve ose ndodhive që mu imponuan pa patur ndonjë përzgjedhje time. Arabët I quajnë këto kada dhe kader nga Zoti. Si përfundim, kanë kaluar 17 vjet që kur kam lënë shkretirën dhe akoma mbaj qëndrimin e arabëve lidhur me kaderin e Allahut. Ngjarjeve që janë jashtë kontrollit tim u përgjigje me qetësi, vetëpërmbajtje dhe durim. Kjo cilësi që e kam mësuar nga arabët ka bërë më shumë për të miqetësuar nervat dhe ulur stresin se që mund të bëjnë mira receta me qetësues. Duke komentuar fjalët e Bodleit, së pari do të theksoja se burimi I së vërtetës së beduinëve ishte I dërguari I Allahut, Muhamedi. Thelbi I mesazhit të tij ishte t'i shpëtonte njerëzit nga kuturisja e pashpresë, t'i nxirrte ata nga errësira në dritë. Ky mesazh fisnik përmbante sekretin e paqes dhe të shpëtimit, njohjen se Allahu ka caktuar gjithçka për njerëzit dhe se në të njëjtën kohë secili duhet të punojë e të përpiqet me sa mundet për të arritur synimet e tij. Mesazhi fisnik I Islamit erdhi të të tregonte vendin tënd në gjithësi, që të jesh personi ideal I cili e njeh sekretin dhe qëllimin e ekzistencës njerëzore. Rruga e mesme. Kështu ju bëm një popull të mesëm. Lumturia gjendet mes dy skajeve, teprimit dhe mosprëfilljes. Rruga e mesme është shtegu I udhëzuar në mënyrë hyjnore, që na shpëton nga e devijuara e qartë të dy ekstremeve, për shembull, ekstremet e judaizmit dhe të krishterimit.
Hebrejt kishin me vete dije, por ata shpërfillën veprat. Të krishterët adhuroni së tepërmi, duke janë ashkaluar tekstet që ju shpallën. Islami erdi si me dijen, ashtu edhe me veprimin. Ai u kujdes edhe për trupin, edhe për shpirtin. Ai e njohu edhe shpalljen, edhe mendjen, duke ja dhënë secilës vendin e vet. Kur tregoheni të matur në adhurim, ju ndiqni rrugën e mesme. Kjo do të thotë se nuk duhet ta teproni në kryerjen e akteve të adhurimit që ju lëndojnë dhe dobësojnë trupin. E as nuk duhet i braktisni veprat vullnetare të adhurimit duke shpërfillur të detyrueshmet. Në harxhim nuk duhet të jeni ekstravagant, duke i tretur së koti të ardhurat tuaja, por as nuk duhet jeni koprac. Maturia në karakter do të thotë të gjeni një nivel midis rreptës dhe së butës, midis vrazhdësisë së përhershme dhe qeshjes së përhershme, dhe midis izolimit dhe shoqërimit të tepërt. Islami siguron një rrugë të mesme dhe të drejtë në të gjitha çështjet. Allahu me mëshirën e tij i udhëzoi ata që besuan tek e vërteta e asaj për të cilën ishin kundërshtuar. Allahu e vën në rrugë të drejtë atë që dëshiron ai. E mira gjendet midis dy të këqijave të teprimit dhe mospërfilljes. As këtë e as atë. Mutarif ibn Abdullahi ka thënë, udhëtimi më i keq është hakakeja. Hakakeja është një udhëtim në të cilin udhëtuesi është i nxituar e i ngutshëm, duke e stërmunduar si veten, ashtu edhe kafshën e tij. Në një hadith i dërguari i Allahut citohet këtë thënë, sundimtarët më të këqinj janë ata që janë tepër të rrept me ata që kanë nën sundim. Mos haroni se bujaria ndodhet midis teprimit dhe kopracisë, dhe trimëria midis frikës dhe arrogancës. Buzqeshja ndodhet midis vrazhdësisë dhe qeshjes. Durimi ndodhet midis përkorjes dhe lëshimit. Teprimi e ka një ilaç, fikjen e një pjesë të zjarrit. Shërimi i mospërfilljes është ta qortosh veten duke formuar një nivel më të lartë vendosmërie. Një pjesë e Kuranit na këshillon të lutemi. Udhëzona në rrugë të drejtë, rrugën e atyre që u a ke dhuruar bekimet të tua, e jo të atyre ndaj të cilve është zëmërimi yt, e as të atyre që e humbën veten. Thellohu. Nuk ka cilësi më të vështirë për të arritur se durimi, pavarësisht nëse është për ndarjen nga një person i dashur apo për kalimin e situatave të vështira. Më e vështirë të jesh i durueshëm është kur koha e pritjes zgjatet apo kur shfaqet pa shpresa. Atëherë, njeriu i duhen masa, të cilat ndryshojnë si pas situatës, si për shembull. Nga njëherë duhet të shihni nivelin e vështirësisë që po duroni dhe të kuptoni se gjërat mund kishin qenë edhe më keq. Shpresoni se Allahu do ju a shpërblej për vuajtjet tuaja në këtë botë. Mbani mend shpërblimin e përjetësisë. Dijeni se ankthi dhe shqetësimi zbëjnë dobi. Shtojini kësaj liste gjithçka që mund t'ju ndihmojë të bëni durim në kohë vështirësie.